Lezërit dhe pëllumbeshë. Dikur, dikur nuk dihet se kur, jetonin tre vlezër. Dy vlezërit e mëdhej nuk e donin as pak të voglin dhe asesi nuk mundeshin të durojnë afër ta ken. Nuk donin të avritnin, mirë për nuk donin afër. Dhe një ditë duke menduar se si ta largojnë, u mlodhën të tretë në një vend dhe i madhi tha, shiko, hajde tani do t'i hudhim shigjetat larg e larg dhe të shohim se kush do t'jetë më i aftë i gjeje shigjetat ku janë. E morën dhe i gjuajtën tre shigjeta larg e larg, se cili shkoj të gjeje shigjetën e vetë. Edhe vllau i vogël doli, kërko andej, kërko këndej, kërko andej, kërko këndej, ma në fund. Mendoj se u humbë, kur arriti në një kasolle, aty e pa një plak, ju afrua plakës, e përshëndeti dhe i tha, të lutem, a mund e të rime ty sonte se nuk di ku të shkoj. Plakës i erdi keqë për djaloshin dhe pyti, po ku shjeti, po pse si erdi diri këtu? Edhe ai i tregoj krejt. E, mos u mërzit, rime mua, mund të rish, as pak mos ke do një breng. Të nesën me ndjali i thot plakës, un kam edhe diçka dua, çka, po dua të martohe. O, për atë un do të tregoj si, shiko këtu djali mirë. Nuk është shumë larkë për këtu ka një liqen. Atë liqen, çdo ditë, pas ditë e vinë, tre plumbesha. Këto tre plumbesha vinë të lahen, para se të hyjnë në ujë, i njerin kahët, i lën në brek dhe hyn e lahen. Pas taj kur dalit, përsëri i marin krat dhe flutyroj. Këto janë tre motra shumë vajzat të bukura. Cilën të ta pëlqej, shko, shihu, fshihja krat dhe ajo dhe të bëhet e ytja. Djalosh e digjoj plakën, ju falimderua dhe shkoj të liqeni, prit e prit dhe me të vërtet. Pas dite fluturuan tre plumbesha. Zbritën në brek, i hoqën krahët, se cila më e bukur se tjetra. Djaloshi e pëlqeu të voglën shumë. Dhe ata kur hynë në ujë, shkoi, ka dalë, ja mori krahët dhe ja fshihu. Pas i kohë bajzat dolën prej ujit, dy motrat të tjera, i morën krahët fluturuan. Kjo kërko askund, filloj të vërtet, kush mi mori krahët? Të lutem, ti që mi ke marrë krahët, të t'i ishtë vllau im. Djaloshi nuk mund të fjalë. Të lutem, më trego ku je dhe përse mi ke marrë krahët? Djaloshi atëri tha, ti mora krahët që të bësh gruaja ime. Ma i ndeska dalë ta sheha jo. Nëse më premton, do të ti jap krahët. Mirë, të të bëjmë gruaja jute, mi jep krahët. Atëherë doli djaloshi, bajza i kishte premtuar, edhe me të vërtet u bë gruaja e ti, mirëpo me që ishin tani të dy. Pa asgjë, pa punë, pa shtëpi, u nisën edhe shkuan drejt në mbretëri dhe të mbreti. Djali i kërkoj një punë, plus i kërkoj një dhomë nëse keni me një dhomë. Si jo, i tha mbreti plot, plot janë në këtë dhomë, mund të shkosh me gruan tënde. E mori djalin gruan edhe u vendos në dhomë. Një ditë prej ditësh, këshilltarët e mbretit e panë këtë grua të djaloshit. A që bukurishte, peri shumë e bukurishte, edhe u hyri Cilia, a që madhe, sa s'ka e shkua, filluan t'ja mbushin mbretit kokën, o, more mbret, pa e tin ti se qa gruat bukur ke në palat, qër është ajo, gruaja ju të është zero për asaj, anë që sështë, mbreti, filloj të i dhëroat, qka, ku ka si mbretreshe ime, asku, jo, more, jo, ti më duke që kjenë ki i vepër, a e din që a grua është a jo e bukur e bukur. E më mirë mëre, për që të bëjnë? Po mere ti, për si ta marun.
Jepi në një detyr djalit, që nuk mu ta bëj edhe merja grua. E po, unë nuk e di, nuk mundem ta mendoj, mendojeni ju. Ata e menduan dhe i tha, thuaj, thire djalin dhe thuaj, deri nesër, ti pres, krejt drur dhe pyllit, ti marë, ti sjellë këtu, ti lidhë dhe ti lenë në oborin tuaj. Breti e thiri djalin edhe i tha këto qera. A që mërzi djalin, për një dit, ku mundesh të gjithë pyllin të pres, ti marë drur, ti lidhë, ti sjellë këtu. Groja e pas shumë të mërzit. Mërbuz, qka ke? O, si qka kam, qka qka? Më urdërojmë breti këtë gjithë të bëjt. O, më së mërzit, me guri, iq më së mërzit. Doli jashtë, kishte një unazë, dhe kishte rotulloj unazën. Dhe ja, për pare i doli, një mori ushtarësh. Të shkoni tha në pyllin, atje të afën, krejt drujti pritni. Te mirëni, ti lidhni, ti sjellni dhe në oborin këtë të mbretit, kretë, edhe ti rendit një mirë. U tha u bë, të nesër me në mëngjes, kur u zquan dhe kur u zquan, e panë se urdhëri kishte ardhë në vend. Këshilltarët plasën, edhe mbreti atë që s'mundeshe të bëjë. Kaluan disa ditë dhe përsëri këshilltarët. Erë. Ama me mbret, me qëfar mbret i jetime, nuk mundesh atë gjithë të bësh, e lish gjithë atë kruet bukur aty, atë djallë aty për parë, dhe atë gjithë. More, po qëka të bëj? Vrite, po si mërë të mbret? Pse ta si të vrasë, mos një ashtu? Ave ne do të të tregojmë si duhet të vrasim, thire ti nesër atë në gjuhet ti të shkojmë. Edhe normal, gadal gadal. Hajde të shkojmë para, neve do t'i shkojmë basë dhe gjuaj apo gjuajmë diçka, edhe do t'a gjuaj edhe do t'a vrasim. Haj, kullë të pëtesë, ti do t'ja marish grua. E, mirë, e thiri djaloshin edhe i tha. Aj, erdi edhe i tregoj grua, asë njerë s'kam qenë në do një gjueti. E mreti do në të mbare në gjueti. Gruaj e me që i tha nga darë, shiko këtu. Dhe ta japë unazën time në gishtan bash. Edhe shiko të mbare është një samar. Samari duhet të jetë një mbështjellur me rypa shumë të fort. Dhe të jetë shumë i rënduar. Vizengit duhet shumë të jenë të rënduar. Kjo të gjithë do të eqin shpejt, po kali do të eqin shumë më nga dalë. Dhe, kur do të shohi se ata duan të të gjuajnë me shigjeta, atër ti, ku dhe unazën lartë, edhe unaza do të bëhet top ari. Jepja mbreti topin e ari dhe ajë ty asjas do të të bëj. Edhe ashtu u bë, përsëri djali shpëtoj. E kësh i utarët ishin duke përcit për të keqës. Ja, tani, duheshte të gjenë diçka që nuk do të mundeshte asë njëherë, asë kushta gjeje, edhe 100%. Breti do t'ja merte ma gruan e bukur të ti. Edhe e mësuan, qka t'i thot djalit. Kur erdi djali para mbretit, i tha kështu, djali mirë. Të urdhëroj të mësillish atë që as vet nuk e di se çfarë është, as nuk e sheh, as ti, as askushi, as unë nuk e di se çfarë është. Do të thotë, kjo është detyra jote. As ti e di se çfarë është, as kush nuk e di se çfarë është. Gruaja përsëri, kur e dëgjoi djalin, i tha, abe mos më mërzit as pak. Eja. E rotulloj unazën, edhe i dollën qitha të njerës, edhe i pyrë, pja e dini se qka do të thot ajo, që ti nuk e di shfarë është, edhe aj nuk e di se që je. A mundet,
Ascultă-mi că șe. Niori tietri, ascultă că dinte, ascultă, ascultă, ascultă. Le mână fund. Curdolini bret coț. La une di. Scadiști, ce arăștă eu, la ca ni pleac. Ai unde știu de tot trebuie să ce arăștă. Te pomir, haide te pleacă. Cur, pleacă. I tha diçka tjetër, shiko këtu tha. Mere këtë rotë. Me këtë rotë ti do të shkosh në tempull. Edhe sa do të rrotullohesh, e rrotullohesh, rota gadal nga dalë do të bëhet uhur. Dhe ajo do të të çojë deri në dyert e një tempulli tjetër. Atje do të ulesh para dyerve të tempullit dhe do të lutesh. Vazhdimisht do t'i thuash këto fjalë. Mo beso motër. Mo beso motër. Mo beso motër deri sa të t'i hapin dyert. Ja Loshi e bëri atë. Jo një ditë, jo dy ditë, jo një javë, po një muaj të tërë, vazhdimisht u lut, u lut, u lut, duke tha, më besoj, motër, më besoj, motër, oj, motër, më besoj, të lutë, më besoj. Dhe më në fund, dyert u hapën, doli një plak, e mori brenda, i tha, mos u mërzit. I dha të hajë, i dha të pije. Dhe ja dha tarampullë. Shikoj, tha, duhet ta ruash këtë. Këtë nuk e sheh. Mirë po, e ajo ty të sheh. Duhet ta ruash dhe askujt mos ja japish. Çfarë të ti kërkosh tarampullës, krejt dëshira ty do të ti plotësoje. Dhe kështu, e mori djaloshi tarampullën edhe u nisë. Duke shkuar rrugës, i hypi uria. Tarambu, të lutem, a mund të shtrosh një drek? Me njerë aty për aty tarambula i shtroj ushqime nga më të ndryshmet. Duke angre, duke pirë, kur ja, po vjen një njeri për larkë, u afrua. Edhe e pa se ishte një trektar i cili mbante me vete një instrument muzikor. Trektari përshëndet edhe tha, si kur më duk se pohan, diçka pohanit. Po po, ta je i uritur? Po, sa qumë jam i uritur, ullu. Edhe, ky përsëri djaloshi, tarambu, shtro një buk, ushqi. Kretë qka donë, qka donë të hash, këtë e dua, këtë, këtë, këtë. Kretë gjërat që i kërkoj njeri u, tarambula ja, vëri për pahë. Këti trektari ashtu i erdi lakmi, pasi se hangret, filloj ta luset djaloshin. Të lutem, o djalosh, a mundet të të shkëmbej? Ti mua ma jep tarambullën tënë dhe unë ty do të ta jep instrumentin muzikor. Po që mund të bëj unë më instrumentin muzikor, bre? I thot djaloshi. Si që mund të bësh? Shiko, vetëm duhet të tërhikësh këtë dorezën orgullës. Trëk, edhe e tërhoqi kur të doli për para një mizeri ushtarësh, sa qumë. Ja, sa qka mund të bësh. Kënde i tarambulla i tha në vesh. Shkëmbeu, unë do të vi basteje, nuk jam e ati, po vetëm i ytja. Nejse, i tha djali, pra, ajte. E mori instrumenti, e ky me ndonë. Se ka me vete tarambullën, e shkoj deri diku larkë, pas një kohë i thë tarambullë, më banë këtë, s'ka asgjë, tarambullë, bëje këtë, jo, bëja, jo, e trektari mbetja edhe pa tarambullën, edhe pa instrumentin, dhe sa djaloqi, duke u këthyër, qka të she, pa diçka që nuk ishte në regull në mbretëri, ho, që po bëhaj aty? Dhe që të she, ishin mbledhur të gjithë duke menduar se djaloshi kishte humbur, ose e kishin vëra, ose e kishte vdekur diku larkë. Dhe mbreti po bëhaj gati që ta marë nusen e ti, pëllumbeshën e bukur, për grua.
Kur pa djali, se që po ndoste dhe që po përgatitej në oborin mbretëror. Ate herë vetëm i thë tarambu, me një herë një shi shumë të matë të bësh të bjerë. Ate herë kur nisi të bje një shi, ashtu shiu i matë sa s'ka. Ate herë mori dorezën e instrumentit. Kur dolën qitha të ushtarë, kur tha ushtarëve, krejt pushtojën i palatin mbretëror dhe të gjithë i vritni me gjithë mbretin. Atëherë ushtarët e pushtuan palatin mbretëror, mbretin me gjithë këshilltarët dhe të gjithë të tjerët i vranë. Pastaj, kur u qetësua të rësish situatë, djaloshi, erdi edhe e mori gruan e vetë. E morën mbretëri dhe që të dy sunduan, jetuan gjatë dhe lumtur. Pra në shkallë, shëndetin e baltë.